BDI-a dhe PDSH-a akoma heshtin për antarin shqiptar në komisionin për mbikëqyrjen e medjave, nuk dihet nëse kanë propozime. Vazhdon të jetë shumë i ulët numri i verifikimit të votës nga personat në listën e 39.000 votuesve të dyshimt. Qytetarët e Çajirit ankohen se ndërtimet private u rrezikojnë shtëpitë, thonë se komuna nuk ndërmerr asgjë. Gjithnjë më i vogël numri i qytetarëve që mund t'i lejon vetes pushime, arsyeja kryesore gjendja ekonomike. Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin qendror të lajmeve në televizionin Shenja. BDI-a dhe PDSH-a heshtin për antarët e tyre në komisionin ad hoc i cili do të vëzhgojë punën e medjave gjatë zgjedhjeve. Edhe pse nesër është afati i fundit për propozimin e kandidatëve, përfaqësuesit e këtyre dy partive janë të pakapshëm për të dhënë qëndrimet e tyre, por edhe për të treguar emrat konkret. Nga pesë antarët që duhet të formohet ky komision, së paku një duhet të jetë shqiptar dhe i propozuar nga partitë shqiptare pjesëmarrëse në Prizhino. Ende nuk dihet nëse BDI dhe PDSH do të propozojnë antar shqiptar në komisionin ad hoc i cili do të angazhohet për të vazhguar punën e medjave gjatë periudhës 100 ditësh e para zgjedhjeve. Nga 5 antarë që duhet të formohet ky komision, së paku një duhet të jetë shqiptar dhe i propozuar nga partitë shqiptare pjesëmarrëse në Prizhino. Përfaqësuesit e BDI-s dhe PDSH-s ishin të pakapshëm për televizionin Shenja për të shprehur qëndrimet e tyre në lidhje me këtë çështje. Komisioni ad hoc për mbikëqyrjen e medjave është njëri nga çështjet kyçe të marrëveshjes së Prizhinos e nënshkruar nga Partitë Shqiptare. Nëse deri nesër Partitë Shqiptare nuk propozojnë ndonjë antar shqiptar, atëherë ky komision rrezikohet të mbezë vetëm me përfaqësues Maqedonas ose një përfaqësues shqiptar të propozuar nga Partitë Maqedonase. Partitë duhet të përpilojnë listën deri nesër, pasi të hënën është afati i fundit për të publikuar emrat përfundimtar të katër antarëve, të cilët do të vijojnë si propozime të partive politike. Ndërkohë, antari i 5 do vijë si propozim konsensual nga katër antarët dhe më së vonë deri më 19 gusht, ai duhet edhe të emërohet nga drejtori i Agjencisë për Media. LSDM publikoi konkurs për paraqitjen e kandidatëve për antar të komisionit ad hoc, si dhe për kryeredaktorin e radiotelevizionit të Maqedonisë, që me propozim të opozitës maqedonase do të ushtrojë detyrën e tij gjatë mandatit 100 ditësh para zgjedhjeve. Nuk dihen akoma kriteret dhe mënyra e përzgjedhjes së antarëve nga partitë e tjera, edhe pse parimisht partitë ishin dakorduar që megjithatë antarët e komisionit të jenë profesionistë të fushës së mediave. Nëse liderët partiak më 31 gusht japin vlerësim pozitiv për plotësimin e kushteve për zgjedhje korrekte dhe demokratike, atëherë zgjedhjet pritet të mbahen më 11 vjetor. Sipas marrëveshjes së 20 korrikut, komisioni ad hoc dhe kryeredaktori i radiotelevizionit të Maqedonisë duhet të marrin detyrat e tyre zyrtare që nga fillimi i muajit shtator. Po në këtë periudhë duhet të zgjidhet edhe qeveria e re teknike, ku ministri i punëve të brendshme dhe ai i punës dhe politikës sociale do të propozohen nga LSDM. Kjo parti do të ketë në qeverinë teknike edhe 3 zëvendës ministra plotësues. Si pas njoftimit më të ri të KSZ-s, gjegjësisht deri më sot, Komisioni Shtetëror Zgjedhor deri në ora 12 të ditës së sotme, janë paraqitur gjithsej 2571 qytetar, të cilët kanë vërtetuar se nuk janë votues fiktiv. Nga këto, 1003 janë paraqitur në zyrat përkatëse lokale në komunat ku qytetarët banojnë, kurse 1568 janë paraqitur përmes aplikacionit në internet. Gjithsej janë 39502 persona që duhet të paraqiten, ndryshe KSZ-ja ka të drejtë të fshi nga lista zgjedhore. Përpara se të vazhdojmë me zhvillimet tjera, do të ndalemi te kriza politike dhe marrëveshja e Prizhinos. Çfarë humbën dhe çfarë fituan shqiptarët nga procesi i Prizhinos? Apo zgjidhet kriza politike në kurrizin e shqiptarëve? Këto edhe çështje tjera i diskutuam me analistin Ramadan Ramadani në edicionin e lajmeve të orës 15:55 minuta. Le ta ndjekim bisedën. Përshëndetje zotëri Ramadani dhe mirë se erdhët. Zotëri Ramadani, u krijua përshtypja se shqiptarët më tepër
humbën se sa fituan nga ky proces. Pastrimi i listës gjedhore u kthye në një goditje për rreth 30.000 votues shqiptar, të cilët rrezikojnë të fshihen nga lista zgjedhore. Po realisht si donën shqiptarët nga ky proces? Po, realisht përshtypja është e tillë, pasi artikuluesit politik të shqiptarëve, dy partitë shqiptare prezente në negociatat, nuk arritin që të vendojnë në shkrimin e tyre, apo të mbrojnë, apo të artikulojnë interesin shqiptar në këto bisedime, dhe përveç potencimit të implementimit të marrëveshjes Ohrit, MTV-s 24 orës, që shqiptarët thuaj se nuk kanë ndonjë dobi politike nga gjithë ky proces vendimtar për Maqedoninë, kurse nga ana tjetër shohim se ajo lista e famshme e zgjedhore e kontestuesme më së shumti ishte në përbërje të qytetarëve shqiptar, të cilëve u është kontestuar votimi, dhe që besoj se do reflektohej negativisht më për ata përqyes politik partitë shqiptare. Duke marrë parasysh këto goditje ndaj votuesve shqiptar, a besoni në kredibilitetin e zgjedhjeve, pavarësisht të përmbushjes pikave teknike të marrëveshjes? Pavarësisht përmbushjes pikave teknike të marrëveshjes, sërish nëse ata pjesëmarrësit në negociatë, do me thonë, partitë politike vlerësojnë se do mund të arrihet një kredibilitet i mjaftueshëm për zgjedhjet, dhe që është më me rëndësi dhe veçantë tek partitë shqiptare, edhe partitë opozitare jashtë parlamentare i bashkangjiten kësaj, atëherë ne mund të kemi, do me thonë, një proces zgjedhor i cili do jetë minimalisht i pranuar nga pjesëmarrësit në zgjedhje, dhe kjo besoj mjafton për fillimin e rregullimit të krizës, pasi të mos harojmë asnjëherë, rregullimi i krizës në Maqedoni ka të bëjë me implementimin e raportit të Pribës, gjëra të cilat duhet ta kthejnë shtetin dhe sundimin e së drejtës në Maqedoni. Një çështje tjetër aktuale është mbikëqyrja e punës së medjave, domethënë komisioni për mbikëqyrjen e punës së medjave. Sa mendoni se një komision i formuar nga ky kuadër politik do të siguroj pavarësimin e medjave? Mendoj se është kjo zgjidhje është e ngjashme me zgjidhje të tjera që u ofruan, dhe janë zgjidhje të shpejta dhe imediate sa për të kapërcyer implementimin nga kriza vetëm deri në zgjedhje. Ajo që me këtë rast është prapë them skandaloze për punën e partive politike shqiptare pjesëmarrëse, sidomos të Bashkimit Demokratik për Integrim, është fakti se ajo sillet me nonshallancë për punën e aspektit të medjave, duke dëshiruar në një farë mënyrë të dërgoje porosinë se problemi tek skena mediatike është vetëm në pjesën e opinionit maqedonas e asesi në shqiptar, kurse ne vetë e dim se kjo nuk është e sakt, ashtu që dje kishim një deklarat kundër thënëse, kur një prezentuesi kësaj partije në mëngjes shau një gazetë shqiptare, konkretisht gazetën Lajm, kurse në mbrëmje tha se problemi i medjave është vetëm i partive maqedonase, gjë që nuk qëndron as pak dhe është reflektim edhe argumentim i asaj se njëjtët probleme në Maqedoni i kemi edhe ne. Disa prej pikave të marrëveshjes tashmë janë zbatuar, megjithatë, a besoni se më 31 gush liderët do të konstatojnë se ka kushte për zgjedhje? Nëse vazhdon ky tempo i vullnetit politik ku deri tani, do me thonë, gjithë pjesëmarrësit në negociata janë minimalisht të bashkëpunueshëm, mendoj se do arrihet që me 31 të konstatohet dhe mandej në fund të vitit të ketë zgjedhje. Por kjo thashmë varet prej nëse vazhdon kjo ecuri e këtij pozitiviteti ndaj qasjes së krizës. Kurse nëse diçka ngec sërish, atëherë mendoj se do të kemi një proces shumë regresiv dhe shumë që do kthej krejt Maqedoninë shumë prapa. Zotri Ramadani, unë ju falenderoj që pranuat të esën tjeni në edicionin e Lameve.
Eci më teme zhvillimet të tjera nga vendi, Prokuroria Speciale ka dërguar rreth 30 kërkesa të reja për inspektim të dokumentacionit në kuadër të rastit transportuosi. Kjo pasi Specialia ka prova të reja për rastin ku si dyshuar kryesor është kryetari i komunës së Manastirit Vladimir Taleski. Nga Prokuroria Speciale thonë se kompanitë dyshuara dhe më tej fitojnë tender për transportën zonësve, por edhe marrin linja për transport publik komunal që është në kundërshtim me ligjin. Prokuroria Speciale Publike ka prova të reja për rastin transportuesi, në të cilin si dyshuar kryesor është kryetari komunës së Manastirit Vladimir Taleski. Specialia ka dërguar 30 kërkesa të reja për inspektim të dokumentacionit në shkollat e mesme në Manastir, në Ministrinë e Financave dhe tek transportuesit e dyshuar. Manipulimet më të mëdha janë bërë me tenderat e viteve 2009 dhe 2011, thanë nga Prokuroria për Agjencinë Meta. Sipas ligjit për transport, është ndaluar që transporti nxënësve dhe transporti publik komunal të bëhen bashk. E nga ana tjetër, kompanitë e dyshuara në rastin transportuesi sërish kanë marrë tender për transportin e nxënësve, bile disa prej tyre kanë marrë edhe dy linja të reja në Manastir. Kemi informata se transportuesit e dyshuar në këtë rast vazhdojnë të kryejnë transport. Nga ana tjetër, marrëveshjet vazhdimisht plotësohen me shtojca. Ata bëjnë transportin e nxënësve, marrin tender në qoftë se konkurrojnë për linjat e transportit urban. Më diskutabile është pjesa ku komuna nuk ka sjell vendim se transporti publik komunal duhet të jetë i ndar apo i ndërlidhur me linjat për transportim të nxënësve. Në rastin transportuesi, për keq përdorim të detyrës zyrtare, dyshohen 22 persona, ku i dyshuari kryesor është kryetari i Manastirit Vladimir Taleski. Ata dyshohen se me anë të marrëveshjeve të jashtëligjshme kanë keq përdorur 360.000 euro nga buxheti i Republikës së Maqedonisë. Punimet të ndërtimore të investitorëve privat në lagjen Seraf të komunës së Çajirit kanë revoltuar banorët e kësaj lagjeje. Banorët ankohen se këto ndërtime rrezikojnë jetën e tyre si dhe të shtëpive për rreth. Për këtë çështje ata kanë dorëzuar edhe peticion në komunë, megjithatë nuk kanë marrë përgjigje. Ndërtimet e shumta në komunën e Çajirit vazhdojnë të mbeten një problem shumë shqetësues për banorët e kësaj komune. Ata të cilat zënë hapsirat të shumta, u shkaktojnë shumë dëme banorove. Së fundmi, projekti që ka filluar një kompani private në rrugën Mesta në lagjen e Seravës, ka revoltuar banorët e kësaj lagje. Punët ndërtimore po realizohen me makineri të rënd brenda një lagje banimi shumë të dendur. Dhe si pas banorove, puna e tyre paraqet rrezik permanent si për jetën e qytetarëve, po ashtu edhe për stabilitetin e objekteve për rreth. Ata thonë se nuk kanë qenë të informuar rreth këtij ndërtimi, pasi investitori nuk ka vendosur madje as tabelë informuese, ndërsa dëmi që u shkakton atyre është jashtëzakonisht i madh. Tu kemi për rreth shumë dëme. Kemi trauma të mëdha për ditë, 30 shtëpia, 30 toka, sikurse tërmet me pas çdo 15 minuta, çdo grymje bagerit. Kjo mashineria shumë e rënë. Me këtë mashineri s'mund të punohet këtë rrethim. Këta duhet me ditë edhe komuna, se di pse s'për marrë masa komuna. Kret janë jashtë, kret. Me pleç e me fmi e kret që orë në 7 më nxez janë isin mashineria rëndë me punu dridhën kret. Banorët thonë se janë ankuar për këtë çështje edhe tek organet kompetente. Me gjitha të, nuk kanë marrë ndonjë përgjigje. Kushit kret më mbledh, me dalë me hek me dhunë, zdi shka me bo. Duhet me marrë masa komuna, dikush tjetër. Këtu policinë e kemi, nga të komunën e kemi, tonë kërkush reagon, iq, si intereson. Banorët kanë dorëzuar edhe peticion deri te komuna e Çajirit në të cilin kanë sqaruar kërkesat e tyre. Në peticionin e dorëzuar mes të tjera shtuhet. Duke pasur parasysh se investitori nuk ka vendosur tabelën në vendin ku po zhvillohen aktivitetet ndërtimore që të informohet komuniteti se punët ndërtimore për përgatitjen e parcelës për ndërtim janë duke u kryer në bazë të lejeve të dhëna nga organi kompetent komunal, ne banorët e rrugës Mesta kërkojmë që organi përgjegjës, gjegjësisht inspektorati i ndërtimit, të dalë në vendin e ngjarjes të verifikojë dhe të detyrojë investitorin që të vendosë tabelën informuese për të informuar komunitetin për aktivitetin ndërtimor dhe të marrë të gjitha masat konform ligjit për të siguruar punishten brenda parcelës ndërtimore për kryerjen e punëve të parapara. Në peticion më tej theksohet se nëse investitori nuk është pajisur me dokumentacionin përkatës për zhvillimin e punimeve ndërtimore, atëherë kërkojnë nga organet kompetente që urgjentisht të ndërpres punimet. Sipas banorëve, nëse organet komunale nuk marrin masa, atëherë do t'u drejtohen organeve republikane.
Varfëria dhe papunësia në rritje ka bërë që një pjesë e madhe e qytetarëve të mos mund t'i lejojnë vetes pushime verore as këtë vit. Shumica e qytetarëve të Shkupit, të cilët i intervistuam thonë se për shkak të gjendjes ekonomike nuk do të mund t'i kapërcejnë pushimet në detet e këtë verë. Kushtet e vështira financiare, pagat e ulta dhe gjendja gjithmonë më e rënd ekonomike ka bërë që gjithnjë e më pak qytetarët të vizitojnë bregdetet gjatësinës së verës. Qytetarët e cilët i pyetëm sot nëse kanë mundësi që këto ditë të nxehta të frekuentojnë ndonjë vend për t'u relaksuar, ata thonë që për shkak të kushteve të vështira financiare që kanë, nuk do të kenë mundësi për pushime as këtë vit. Por momentalisht një herë jo se gjendja financiare është kritike. S'kemi të holla momentalisht. Nije me srce. A zashtu? Zashtu nima financi. To e sot. S'kemi mundësi me shku. Pa rogat janë të lishta. Para s'ka, s'ka qarë pushimi. Ne s'kemi për me hangër ose me pushimi me shku. Për kundër shumicës e qytetarëve të cilët nuk kanë mundësi që të bëjnë pushime këtë vit, ka të tjerë të cilët kanë qenë ose do të shkojnë për pushime. Planiram, po shto odmërët mi e malce pokasnë, bo avgust, po planiram do odam. Bo Albanskë të krajbrejshë. Bef me në odmërë, në Grëshkë, 10 dina. Të ardhurat e pamjaftueshme që kanë qytetarët, bëjnë që të pamundsohet dëshira e tyre për pushime. Ata thonë që gjendja financiare në të cilën gjenden nuk është e mjaftueshme për kushte elementare jetike, e lëre më për pushime. Ata madje pushimet i cilësojnë si luks, nga që shumica e qytetarëve nuk mund t'i shfrytëzojnë për shkak të nivelit të lartë të papunësisë. Barikadat në urën Bilumin Ibër në Mitrovicë do të hiqen në gusht, ndërsa qarkullimi plot do të lejohet nga janari, njofton qeveria Kosovës. Ministria Hungareze e Punëve të Jashtme dhe Tregtisë së Jashtme njoftoi se do të nisë një hetim mbi institucionet e organizatës terroriste FETÖ që veprojnë në Hungari. Eci me zhvillimet nga rajoni dhe skena ndërkombëtare, heqja barrikadës ashtu quajtur Parku i Paqes në urën kryesore mbi Lupin Ibër, që ndan jugun dhe veriun e Mitrovicës, si dhe lirimi kësaj ure për qarkullim pritet të fillojë të bëhet më 14 gusht të këtij viti. Ndërkohë do të jetë hapur për qarkullim të plot më 20 janar 2017. Kjo është bërë ditur përmes një komunikate për media të lëshuar nga qeveria Kosovës. Ministra për dialog Edita Tahiri dhe krye negociatori Marko Gjuriç u pajtuan sot për detajet e fundit të mbetura lidhur me implementimin e marrëveshjes së 25 gushtit 2015 për urën në Mitrovicë, arritur në dialogun Beograd-Prishtinë. Bashkimi Evropian e ka lehtësuar atë, u dakordua që leja e rëndësishme e ndërtimit të lëshohet dhe revitalizimi i urës së Mitrovicës dhe hapësirës për rreth të fillojë më 14 gusht 2016, thuhet në komunikatën dërguar medieve. Në komunikat thuhet se Bashkimi Evropian mirëpret rezultatin e diskutimeve dhe nxit të dyja palë që të vazhdojnë të arrinë progres në të gjitha çështje tjera të hapura që presin të implementohen në veçanti në Telekom, Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë dhe Energji. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë hedhur një hap të ri për ekstradimin në Turqi të kreut të organizatës terroriste Fethullah Gülen. Departamenti Amerikan i Drejtësisë ka vendosur që javën e ardhshme në Turqi të dërgojë një delegacion për bisedime në lidhje me këtë çështje, raporton agjencia Anadolu. Pas tentativës përputh të Fethos më 15 korrik, qeveria i bëri kërkesë SBA-s për arrestimin dhe ekstradimin e menjëhershëm të kreut të organizatës Fethullah Gülen. Ndërsa javën e kaluar në kuadër të punimeve të kryera në drejtimin e ministrit turk të Drejtësisë Bekir Bozdag, drejtoria përgjithshme të drejtës ndërkombëtare marrëdhënieve me jashtë në Ministrinë e Drejtësisë i dërgon një shkresë të dytë SBA-ve me qëllim arrestimin e Gülenit. Pas këtyre zhvillimeve, Departamenti Amerikan i Drejtësisë i dërgon një letër Ministrisë Turke të Drejtësisë në lidhje me ekstradimin e Fethullah Gülenit. Departamenti Amerikan i Drejtësisë në letër për bisedimet në lidhje me këtë çështje propozoi ardhen në SBA të një delegacioni nga Ministria Turke e Drejtësisë ose dërgimin e një delegacioni nga Departamenti Amerikan i Drejtësisë në Turqi.
Ministria Hungareze e punëve të jashme dhe tregtisë së jashme njoftoi se do të nisë një hetim mbi institucionet e organizatës terroriste Fethullah që veprojnë në Hungari, raporton agjencia Anadolu. Kjo ministri në një deklaratë të publikuar në faqen e lajmeve Indeks, e cila operon në Hungari, ka theksuar se Ankara ka marrë një iniciativë për mbylljen e disa institucioneve dhe organizatave të cilat operojnë në Hungari dhe të cilat mendohen se kanë lidhje me Putin në Turqi dhe se ofron mbështetje morale dhe financiare organizatave teroriste. Në deklaratën ku vihet në dukje se këto kërkesat Turqis do të shqyrtohen në kuadër të ligjeve aktuale dhe se kjo çështje është përcjell autoriteteve përkatëse, është vlerësuar gjithashtu se nëse vërtetohet lidhja mes terrorizmit dhe këtyre institucioneve në fjalë, zyrtarët hungarez do të kalojnë në veprim kundër këtyre institucioneve. Qeveria Hungarisë pati dënuar ashpër tentativën e puçit në Turqi, ndërsa ministri i Hungarisë i punëve të jashtme Peter Sizartu, duke theksuar se ndodhen në solidarizim me presidentin dhe qeverinë turke, e cila ka ardhur në pushtet me zgjedhje demokratike, ishte shprehur se duke vërejtur këtë tentativë për grushtetin nga mënyra kryer dhe numri i personave të vrarë, ajo mund të quhet edhe një akt terrorist. Të paktën 13 persona kanë vdekur dhe 6 të tjerë janë plagosur pas një zjarri të madh që shpërtheu natën e së premtes duke u kthyer e shtuna në një lokal në Rouen të Francës. Sipas mediave, zjarri ka rënë në ambientet ku po festoi një ditëlindje dhe viktimat janë të moshës 18 deri në 25 vjeç. Sipas autoriteteve, ngjarja nuk ka lidhje me terrorizmin, por dyshohet të jetë aksidentale. Disa media citojnë burime nga hetimet të cilat të kenë thënë se qirinte e tortës së ditëlindjes mund të kenë qenë shkaku i zjarrit që i mori jetën 13 të rinjëve, por hetimet vazhdojnë. Zjarri fillimisht nisi në bodrumin e lokalit dhe më pas u përhap në të gjithë ambientin. Policia dhe njësitë zjarfikse të emergjencës mburritin rreth orës 12:50 mëngjesit, sipas kohës lokale, dhe pas gati 30 minuta flaku vunën në kontroll. Trupat e viktimave janë transportuar në Spitalin Universitar të Rouenit. 11 dëshmitar janë marrë në sallën e policisë Rouen të pyeten për të përcaktuar detajet e mëtejshme në lidhje me incidentin. Ministri i Brendshëm Bernard Cazeneuve tha në një deklaratë, një hetim është duke u zhvilluar për të përcaktuar shkakun e zjarrit. Hiroshima shënon sot 71 vjetorin e bombës së parë bërthamore në historinë e njerëzimit që la të vdekur më shumë se 70.000 persona. Pas 4 muajsh, ky bilanc u rrit në 200.000 viktima dhe shumë pasoje të rënda në dekadat e ardhshme. 71 vjetori u përkujtua sot në Hiroshima nga dhjetra mijëra pjesëmarrës me një minutë heshtje. Mira njerëz janë mbledhur edhe si vjet në Hiroshim për të shënuar 71 vjetorin e bombës së parë bërthamore në histori, si pasojë së cilës po atë ditë humbën jetën më shumë se 70.000 persona, raporton agjencia Anadolu. Rreth orës 8:15 sipas kohës lokale, kur edhe ka rënë bomba bërthamore në këtë qytet japonez para 71 viteve, dhjetra mijëra pjesëmarrës me një minutë heshtje dhe lëshimin e pëllumbave u shprehën nderime viktimave. 4 muaj pas sulmit, bilanci i të vrarëve ishte mbi 200.000. Nderimet si edhe vitet e kaluara u bën në Parkun e Paqes, në afërsi të vendit ku ishte qendra e sulmit. Në ceremoninë përkujtimore për viktimat e kësaj katastrofe bërthamore ishte i pranishëm edhe kryeministri i Japonisë Shinzo Abe. Në ditën e sotme, para 71 viteve, avioni ushtarak amerikan në Hiroshim hodhi bombën atomike Little Boy, ndërsa 3 ditë më vonë forcat aliate kryen edhe sulmin e dytë të ngjashëm me bombën Fat Man në Nagasaki. Në momentin e shpërthimit, në Hiroshim u vran 70.000 persona, ndërsa në 4 muaj të ardhshëm, nga pasojat e sulmit bërthamor, humbën jetën afër 200.000 persona. Është e pamundur të vërtetohet bilanci i pasojave të rrezatimit gjatë viteve në vijim. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë edicion. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Natën e mirë.